Ju thatë që ju bëtë thirrje demokratëve që nëse nuk votoni Partinë Socialiste në 14 maj mos dalin të votojnë fare. Pavarësisht kundërshtarit tuaj politik, a është etike, morale dhe ligjore që kryeministri i vendit ta bëjë këtë thirrje? Çfarë? Ju thatë Djenë Mallakastër që nëse nuk do votoni Partinë Socialiste. Jo, dëgjova, po çdo më thon kjo është etike, ligjore, çdo më thon. Që kryeministri i vendit bëjë thirrje që qytetarët mos dalin për të votuar. Zoti kryeministri në vend që mos dalin për të votuar, unë kam folur një i kam folur një porcioni të elektoratit të anës tjetër, për cilin kam shumë respekt. Ati porcionit një të djathe që vjen nga historia, vjen nga inercia një historie caktuar, dhe që ka blokimin e vet psikologjik për t'imaginuar se mund të votoj për Partinë Socialiste. Dhe ndërkohë, ajo është një djathe e cila ka në ADN-n e vet një lidhje shumë të fortë me Shtetet Bashkuara. Por nga ana tjetër është një djathtë e cila ka në ADN-n e vet dhe një komponent shumë të fortë besnikërie ndaj historisë Partisë Demokratike, e cila sot nuk ekziston më dhe s'ka për të ekzistuar më as nesër në formën që e kemi njohur deri dje. Dhe ju kam bërë thjesht një këshill që ku do dilni? Ku do dilni ndër kabin vaj? Ku do shkoni? Do shkoni të merrni fletën e votimit edhe të vini shenjën e aprovimit për likën. Kështu që kjo ka qenë. Ndërkohë që patjetër që opsioni i parë është që të votojnë dhe do të ketë shumë nga ata. Jam i bindur që do të votojnë për kandidatet tanë, sepse është një zgjedhje shumë e thjeshtë. Kë do marrim në punë për 4 vite arshme për t'i shërbyer komunitetit, për t'na pastruar rrugët, për t'na ndryshuar, për t'na identuar zona problematike ju si Parti Socialiste.